Dajnë nga jeta dikë Marti, ishtë senatori Zviceran që akuzoi uqëkon për trafikim organesh. Ishtë senatori dhe prokurori Zviceran vdikë sot në moshon 78 vjeqare, ka konfirmuar partia e ti. Në vitin 2010, Marti publikoj një raport bi trafikimin e supozuar të organeve në Kosovë që implikonte uqëkon, por gjatë viteve të fundit a i kishtë zbutur që ndrimin publik ndaj uqëkës, Madje akuzoi shërbimin sekret serb se synonte ta eliminonte fizikisht.